Jemi dhe akord të gjithë, po paktën Albin Kurti, ndjesë në ndërpresë të me të ju, paktën Albin Kurti shaj që nuk ka pranuar të flas me Ramën, as të komunikoj me të prapë. Shiko, këto janë ca gjëra, thimi që për mua duken çik më tepër loja deklaratash kush do dhe kush nuk do. Janë të gjitha mundësit për vendosur komunikime dhe për të trajtuar gjërat, edhe nivele tjera për të arritur. Unë nuk mendoj që vlen thjesht një takim ndërmjet Kurtit dhe Ramës. Marrëdhënia institucionale për diskutuar elementet, burimet e informacionit, të shërbimeve inteligjente, të qëndrimeve politike, të marrëdhënies të përbashkëta, angazhimeve të përbashkëta, është ato që çojmë në një lloj marrëdhënie produktive. Marrëdhënia vetëm show off, do të thënë liderëve për të folur për qëndrimet e tyre, pa pasur një bazë të mirë informimi, nuk është e vlefshme. Dhe ajo që ndodh si në Shqipëri dhe në Kosovë, për fatin e keq, ne kemi mungesë të një strukture e cila është shumë e rëndësishme për t'i vendosur përballë përgjegjësisë liderët. Ne nuk kemi agjenci të sigurisë kombëtare të cilat mbledhin gjithë informacionet, bëjnë analizën e tyre dhe informojnë leadershipin për të mbajtur qëndrimet e duhura në raport me çështje të tilla të rëndësishme të karakterit të interesit kombëtar. Kjo nuk do të Kosovë, kjo nuk do të në Shqipëri. Prandaj më tepër kemi debatin, diskutimin çfarë do njëri dhe çfarë nuk do tjetri. Ne duhet të kishim vendosur këtë marrëdhënie në nivele nga më të ndryshme, nga nivelet e inteligjencës, nivelet e bashkëpunimit të siguri dhe nivelet e angazhimit politik, se për fatin e mirë Shqipëria është vend antar i NATO-s. Një dimension tjetër që unë mendoj duhet ta zhvilloj patjetër Shqipëria, patjetër Shqipëria, është dimensioni me vendet antare të NATO-s në rajonin e Ballkanit. Unë pata një bisedë me kryeministrin, ish-presidentin e Kroacisë, Skitarovica, e cila ka qenë një autoritet në NATO. Dhe sot ka një politik të NATO-s për bashkëpunimet rajonale. Dhe ne jemi në një rajon shumë problematik. Ne fitojmë relevancë në diskutimet tona në NATO, në qoftë se kemi koordinim me vendet tjera antare të NATO-s në rajon, siç është Slovenia, Kroacia, Malizi, Maqedonia, përfshirë edhe Kosovës në të. Dhe për më tepër përkaluar pasaj në elementet e deterrencës, e cila kërkon një organizim dhe nivel ndëroperacional ushtarak në rajon e Ballkanit për të bërë ballë çdo lloj problemi që mund të ndodhë, edhe siç është rasti në veriun e Kosovës. Ne themi jemi shumë të lumtur se është KFOR-i, janë shtuar 700 trupa, por po ta shikosh nga pikpamja tjetër, ne mund të kishim krijuar një strukturë gatishmërie ushtarake e cila mund t'i bënte ballë çdo lloj situate të mundshme, pra që të ishte ndërveprueshme dhe një strukturë e përbashkët ushtarake. Dhe kjo është një gjë që duhet të ndodhë sa më shpejt, sa më tepër ne të komunikojmë me vendet anëtare të NATO-s.